Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News 24, do t'ju njohim tani më gjerësisht me informacionet e fundit. Gati 3 muaj pas shpërthimit me tritol në banesën e motrave Nikolli në Elbasan, ndron jetë në spitalin e traumës fqinjë i tyre, Enea Thomaraj. Enea Thomaraj, 29 vjeç, që prej datës 14 korrik ndodhi në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin e traumës në Tiranë. Ai mbeti plagosur aksidentalisht nga shpërthimi i një sasie tritoli që u vendos në mesnatë në hyrjen e apartamentit të fqinjëve në pallatin ku ai jetonte. Në fakt objekti i atentatit ishin dy motrat Nikolli që jetonin me qira në lagjen Haxhias. Tritoli ishte vendosur në korridorin e katit të 4 të pallatit, në derën e hyrjes në pronësi të një 59 vjeçari ku jetonin me qira motrat Nikolli, të cilat akuzuan Nureddin Dumanin si porositës të vendosjes së tritolit. Gjarja 14 korrikut ende nuk është zbardhur. News 24 mëson se ajo po jetohet nga SPAK për shkak se personi që kanë akuzuar motrat Nikolli si porositës të vendosjes së tritolit, Nureddin Dumani, është i penduar i drejtësisë dhe shtetuar gjithashtu nga SPAK. Policia ka kryer pas ngjarjes veprimet e para hetimore dhe të gjitha materialet dhe provat e administruara janë kaluar SPAK. Pas ndërhyrjes kirurgjikale që kreu ditën e djeshme, kryeministri Edi Rama ka lënë mëngjesin e sotëm spitalin dhe është kthyer në banesën e tij. Kreu i qeverisë kaloi natën në qendrën spitalore Nën Tereza, ku qëndroi në monitorimin e mjekëve pas operacionit të hernies inguinale. Ndërhyrja e kryer nga profesor doktor Arben Gjata dhe ekipi i tij mjekëve erdhi pas një paralajmërimi që Rama bëri vetë në muajin gusht gjatë një vizite në QSUT. Ishte një ditë ekip mjekësor që në muajin prill të vitit kaluar kreu operacionin kur kryeministri Rama hoqja pandesitin. Shohim të tjera zhvillime, është vetëm pak kilometra rruga që lidh Selenicën me Treblovën, por problemet i ka të mëdha. Me nisjen e shirave kjo rrugë bëhet e pakalueshme dhe kalimi në të është rrezik. Do të kemi një komunikim drejt për drejt tani me kolegun nga Vlora, Enrik Mehmeti, që ndodhet pikërisht aty. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje, jemi pikërisht vetëm pak kilometra larg Selenicës në fshatin Treblov. Rruga në këtë vend është gati e pakalueshme. Banorët e këtij fshati që kanë ngritur qetësim në lidhje me këtë rrugë, e cila në një farë mënyre nuk është kur dorë për t'i dhënë një zgjidhje. Siç duket edhe nga pamjet, kjo është pjesa më e mirë disi në hyrje të fshatit. Duket qartë se dhe që në kone e komunizmit ka qenë eshtruar totalisht për herë të fundit. Vetë banorët i fshatit ngrën shqetësimin dhe të digjojnë dhe vetë ata se që parton. Sa ko ka kjo rrugë që është në këtë situatë? Një gjatë jetë. Kjo rrugë është ne kemi paguar në 30 miljard për familje, kush kishte mjetë kemi paguar edhe 900 miljard, e këta rrugë e kemi përqullë. Tani jemi është katastrofë. Nuk është prekur. Tash jetu se është për ju, si drejtues automjetesh, kjo rrugë. Kësus ne kemi në rrugë, vitë për rrinë a i makinë në rrugë, që se 5 km të këmër dhe shakë për shakë. Dhe nuk është ndërë hyrë më parën të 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 Pare, asë një ndërryrja. Ne jemi bërë që të ikim këte atë gjithë. Rruga është bërë top-top. Ju e shikoni vetë. Rekon vetë fakti, shikoni rrugën. Tila është kërkesa ju e drejtuar bashkisë Selenit? Drejtuar bashkisë Selenit, vetëm të bëtë rrugën. 5 km, që nga Otima dhe i latë qëndër. Të duhet me vetëm rrugën. Shkurtimi, shto ishin disa prej fjalëve të panorve të cilët e ngrënë si shqetim pjesën e 5 km për të zgjidhur problemin e infrastrukturës për të hyrë në një prej fshatrave më të bukur dhe më piktores në zonën e Vlorës, siç është edhe fshati Treblov. Sa banor ka Treblova, Enrik? Sa banor ka Treblova? Sa banor jetojnë këtu? 200 po një. Ka njëkur njerëzit. Që jetojnë në këtu. Në rrugë ka një konshtu. Se dhe refugjatë kur në avin djem, i lënë makinat në vjore, marrin të tjera, i vinë me tjera da. Ka se kërë rrugë.
Bëje këtu. Bëje këtu rrugën. Si që shikoni, është shqetësimi i madh për banorët, të cilët pikërisht pasi na kanë kërkuar që na kanë kontaktuar dhe kanë kërkuar që ta ngrënë shqetësimin, apeli i tyre i vetëm është bërja e rrugës vetëm e vetëm me qëllim për të rigjallëruar të fshatra, fshatin Treblosi, thashë edhe pak më parë në kronikën vijuese do shikojmë edhe pamjet piktoreske të këtij fshati, pra është një prej fshatrave më të veçantë të qytetit. Si administrim, Henrik, dhe një pyetje të lutem. Si administrimi i përket Selenicës? Bashkisë Selenicë. Zoti Bellaj, jeni munduar ta kontaktoni zotin Bellaj? Edhe një lutem. Jeni munduar ta kontaktoni kryetarin e bashkisë zotin Bellaj, them apo? Ose banorët. Në vizita e ardhshme tashmë sapo të largohemi që këtu ne do të shkojmë drejt bashkisë Selenicë për të marrë një prononcim ndaj kryetarit bashkisë në lidhje me këtë shqetësim që kanë banorët. Shikoni sapo kanë qenë vetë ata që na kanë kërkuar që ta ngrënë si shqetësim dhe sipas tyre është një nevojë etike. Vetë banorët shprehen se ka pasur një investim në një lagje, vetëm në një lagje me një rrugë betoni, vetëm mund tjetër e 2 kilometra, e cila është bërë 2 muaj më parë, por aktualisht është dëmtuar dhe ajo. Pra është ndërhyrë në një lagje dhe nuk është ndërhyrë në një aks që lidhë zonën e Selenicës me fshatin Treblosi. A qartë. Mirë, Henrik, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne dhe që jezëri qytetarëve. Faleminderit dhe juve. Ne vjojmë e tjera informacione, Shqipria bëhet gati për dy takimet e radhës në Ligën e Kombeve, kundër Republikës Çeke dhe Gjorgjis. Trajneri Silvinho publikoi listën me 24 lojtarët e grumbulluar për këto dy takime, ku emri Risi është ai i Pajazitit, talentit të kombëtarës U21, ndërsa mungojnë për shkak dëmtimesh me Don Berisha dhe Rej Manaj. Në këto momente, trajneri kombëtarit Silvinho është live në konferencën për shtypje, ndjekim së bashku. Algion Adrini, që trebë e sërë në bëndë të lakë, dhe gjoka me bëndë në në lëqëmi. Për shëndetje, ma kol, io penso, andiamo, Ciunni, Tucci, chiedo scusa, Tucci, io ho sentito lui a Sparta, lui era là una volta nel centro sportivo del Praga, salutato lui, ho fatto una bella chiacchiera con lui, ma come lui è certo, è giustissimo, come lui è anche calciatore in lista come Ciunni, c'è Vrionni in America, ma questa volta noi abbiamo fatto una scelta e una volta che non ce l'abbiamo, per esempio a un Dacco, si succede, noi abbiamo un'altra caratteristica di calciatore, come un punta, è diverso, è un Seferi, è un Musuni, forse è un Mucci. Noi non possiamo solo giocare con un punta come un riferimento, mi piace, ma c'è tante squadre nazionali nel mondo che giocano anche senza un 9 come un riferimento, ci mate tanto. È un po' il calcio e noi dobbiamo adattarsi. Una volta c'è un calciatore come punto di riferimento, che noi fino ad oggi abbiamo Edacco e Manai, poi se non c'è si adatta. Io penso che fra 2 o 3 calciatori noi possiamo trovarci una soluzione, non è un problema. Ma è vero che c'è calciatori che siamo indietro, come tu me l'ha detto tanti altri. Quanto riguarda Assani, oggi praticamente il calciatore che fa con Assani lì, là ci può farlo, ha fatto già un po' da noi. È un calciatore che si può adattare benissimo lì. Io ripeto sempre, io credo nell'opportunità del calciatore, non un esperimento per dire, non è mica semplice portare un calciatore dentro. Per esempio tu mi dici, ma Ispachiu Iseka, noi abbiamo visto il calciatore, loro possono rientrare, ci manca un mancino. Il Real e calciatori indietro di Assani, 3 mesi fa, 4 mesi fa era Muccioli. Ma purtroppo lui è infortunato, io con il corpo tecnico dobbiamo andare indietro di un altro calciatore. Loro hanno fatto con noi un percorso di 10 giorni, non si guarda un calciatore solo in gara,
si guarda anche in allenamento. Vuoi dire che loro possono rientrare? Certamente, certamente, ma oggi il momento è da provare un'altra cosa. Për sa i përket lojtarit Tuci, e kam parë me Spartën e Pragës, kam qenë edhe në qendër sportive të Pragës dhe kam takuar. Është pjesë e listës, njësoj si Çuni, njësoj si Brioni që luan në Amerikë. Ne si staf kemi bërë zgjedhje, kur nuk kemi lojtarë si Daku apo Manaj që luajnë si sulmues qendror, si nënsht, kemi lojtarë të tjerë si Seferi, Uzuni, mbas edhe Muçi që mund ta bëjnë atë rol. Ka shumë ekipe të cilë, mua më pëlqen të luaj me një lojtar para, por ka shumë ekipe të cilët nuk e kanë një nënsh të qartë në ekipin e tyre. Kështu që futbolli është i tillë, duhet të përshtatemi. Deri më tani kemi Dakun edhe Majnën që e bëjnë atë rol dhe kemi dy ose tre lojtarë të cilët i gjejmë dhe jemi vazhdimisht pas tyre për t'i provuar. Në rastin e Asanit, deri më tani Laçi mund të jetë përshtatur në pozicionin e tij dhe unë besoj në mundësitë që mund t'i jepen lojtarëve, jo në eksperimente. Ju mund të kujtoni për zgjedhjen që bëm për Zekën dhe për Spahiun, për të cilët kontarja është e hapur, ata mund të rikthehen, mund të vinë përsëri. Deri në 3 muaj më përpara zëvendësuesi i Asanit ishte teknikisht Muçolli, por që ne si staf do duhet të jemi pas lojtarëve të tjerë të cilët mund të na shërbejnë. Lojtarët shikohen në stërvitje, jo domosdoshmërisht vetëm gjatë ndeshjeve, kështu që sigurisht që kontarja është e hapur dhe mund të ketë hapësirë për të rikthyer. Po. Ademi esterno di destra di Cina, ti detto. Albion Ademi. Guarda, è un altro calciatore come tanti altri, ma questo non è il momento del calciatore. Secondo noi. Sipas nesh nuk është momenti i këtij lojtari për momentin. Sabina, lutem. Përshëndetje, Sabina Mete, RTS Sport. Së pari suksese për këto dy sfida të rëndësishme. Në listë rikthehet Muçi, është momenti i duhur në fakt që të marr besimin dhe të ketë më tepër minuta ky lojtar nga ju, duke qenë se edhe ju gjithashtu e dini që në mosgrumbullimin e Muçit pati një reagim shumë të madh nga opinioni publik në sfidat e tetorit. Të shtatorit, ndjesë. A te devo dire tra perscendentie. Poi, gentilissimo, grazie. Poi io l'ho detto già, ma guarda che non è mica semplice, ragazzi, per portare 2 o 3 calciatori, per dare un'opportunità a un calciatore, io ho lasciato uno fuori. Oggi rientra molto un calciatore, importante per noi. È un calciatore giovane. C'è una strada molto bella in avanti. Noi dobbiamo capire una cosa anche con il calciatore. Quando uno fa un cambiamento di società, di paese, di città, quello vuol dire che ci manca un po' di tempo. Lui è un momento di adattazione, deve adattarsi. Non è un mica semplice, ragazzi, portare tutta la roba qua, andare dall'altra parte del mondo. Cioè, è un calciatore importante, dobbiamo avere pazienza. Lui ha una qualità, sta facendo bene, piano piano. Rientra da noi, certamente è un calciatore importante, magari sì, possa avere opportunità da giocare. Io sempre dico, questi 24 calciatori che ho portato qua sono tutti uguali, importanti, è un'opportunità. 10 minuti o 90 per un calciatore è importantissimo, cambia la vita, anche certamente in allenamento. Poi sì, Muçi magari possa avere, dobbiamo aspettare che ci rientrano tutti, non dimentichiamo che c'è un weekend, tanti di loro giocano ancora. È da aspettare, magari possono venire tutti bene, vediamo, ma anche io so che tanti da voi siete contenti, felici con Muçi, ma anche io sono felice, magari possa avere una continuità. Ripeto sempre, pazienza, perché il calciatore è un umano, ragazzi, quando si fa un cambio tu non capisci quello che sto dicendo, è un'altra abitudine, un'altra metodologia di allenamento di un altro paese, poi dobbiamo andare molto piano. Lui è molto forte come calciatore.
Që unë të marrë 2 ose 3 lojtarë do të më duhet të lë ndë një jashtë. Në këtë rast ne kemi rikëthimin e Muqit, të cilë ishin lojtarë shumë rëndësishëm për ne, është lojtarë i ri, ka një rrugë shumë të bukur për para, por duhet kuptoni diçka që kur një lojtarë bën një ndryshim të klubit, ka një lloj ndryshimi të madh jetë, ndryshon shtetin, praktikisht shkon nga një anë e botës në anën tjetër të botës, që ka nevojë për kohë për të përshtatur dhe fjala e duhur që unë zgjedh në këtë rast është durim. Kështu që ai po bën mirë, mund të ketë mundësi patjetër edhe minuta me ekipin. Nga 24 lojtarë të cilët unë përzgjedh, secili lojtar mund të ketë mundësi për të luajtur, qoftë 10 minuta, qoftë 90 minuta, është një mundësi shumë e madhe për lojtarin, mund të ndryshojë dhe jetën. Qoftë edhe stërvitjaj, pra jo vetëm të luaj në ndeshje. Kështu që duhet kujtojmë edhe që lojtarët do të luajnë këtë fundjavë, kështu që do të bëjmë rivlerësimet se si do të jetë gjendja e tyre, edhe ju jeni të lumtur me Muçin, edhe unë jam shumë i lumtur me të dhe shpresoj që të ketë një lloj vazhdimësie. Kristi Seatllari, Panorama Sport. Mister, mund të themi që grumbullimi i Zekës dhe Spajut ishte një eksperiment jo shumë i suksesshëm dhe kthehemi pas një viti në Prag. Si është ekipi në trajneri, më të konsoliduar se një vit më përpara apo aty? No, un esperimento, una opportunità. Capito, Chris, capito. L'esperimento di Zeka Spajut, siamo dire che non è stato. Non è un esperimento, una opportunità. Nuk është një eksperiment, është një mundësi që jepet. Capito, capito. Adesso ritorniamo a Praga dopo un anno, come vedi la squadra? Guarda, io, Chris, è per scendetti. Io ripeto, è un calciatore, noi la nazionale non ci dà un'altra possibilità. Noi possiamo andare indietro in video, clip, ma una volta dice guarda, porta da vedere, sono 10 giorni, perché questo non si ferma, noi dobbiamo andare in avanti con i calciatori. Ripeto che Spahi e Zeka sono due mancini, mi è piaciuto, hanno fatto un percorso di 10 giorni da noi. Certamente che noi siamo indietro da loro e da tanti altri, noi abbiamo 45-50 calciatori da monitorare e che hanno avuto sua opportunità da noi quello 10 giorni lì. Possono rientrare, ma certamente non è un problema. Anzi, abbiamo visto il calciatore qua, da allenare, anche da giocare, Spahio ha fatto qualche minuto. Rientriamo quanto riguarda la domanda a Praga, sì. Andiamo a una gara, tutte e due sono trasferte difficili, abbiamo due gare molto dure, tutte le gare sono difficili, in particolare queste due sono molto dure, non sono dure, sono durissime. C'è chi è una squadra forte, con centimetro, qualità tecnica, dopo si buttano in aria 4-5 calciatori, è una squadra che fa un calcio di molta transizione, molto veloci, con fisicità, ti aspetta veramente una gara molto dura, molto difficile. Dopo quanto riguarda Giorgia possiamo parlare, ma la domanda è cecchia, ti aspetta veramente una gara molto difficile, molto dura. Non sarà mica facile, dobbiamo prepararci bene. Përsa i përket Zekës dhe Spahiut, ripërsëris që nuk është një eksperiment, kombëtarja të jep mundësi, ne kemi pasur mundësinë që t'i shohim ata lojtarë për 10 ditë. Spahiu pati hapësirë edhe të luajë disa minuta në ndeshjen ndaj Gjorgjisë. Të dy janë lojtarë që luajnë në të djathtë, por janë më ngjarash, luajnë me të majtën dhe i dham hapësirën për të qenë pjesë e skuadrës. Ne kemi 45 ose 50 lojtarë të cilët i kemi vazhdimisht në monitorim. Kështu që i kemi parë dhe sigurisht që kombëtarja është e hapur për momente të tjera. Ndërkohë për sa i përket ndeshjes me Çekin, rikthehemi në Prag. Ne kemi dy ndeshje shumë të vështira, janë ndeshje në transfer të dyja. Çekia është një ekip i fortë, fiton centimetra, luan teknikisht, ka një teknik shumë të mirë, ka lojtarë të cilët luan në ajër me 4-5 lojtarë, ka një tranzicion shumë të shpejtë dhe lojtarë shumë fizik. Do jenë ndeshje të vështira të dyja, edhe është grup i vështirë. Jurgen Zela, Supersport. Mister, Federata Shqiptare e Futbollit dhe ajo serbe kanë bërë aplikimin për organizimin e kampionatit europian në U21 në vitin 2027, duke qenë kandidatura e vetme, gjasat janë që ky organizim të realizohet. Keni gati 2 vite në Shqipëri, duke ditur dhe që ka patur një reagim të gjerë kjo situatë. Cili është opinioni juaj lidhur me këtë temë? Mago. Capito. No, si no. Come l'Albania e Serbia organizzano il nuovo europeo.
trofeo nel 2027, cosa ne pensi? Lei già abita qui da due anni, cosa è la tua opinione? Per scendettia. Vai, arrivo. Ma guarda, è vero che è una candidata, vero? C'è Belgium, c'è Turchia, c'è questa anche con Serbia, Albania. Io sono un allenatore. A me mi interessa ma tanto il calciatore under 21, ci sta. Infatti noi abbiamo preso tanti calciatori lì. Simon Simoni, Adrian Bairami, Mario Mitai, Medon Berisha, Paglia City adesso, Fetai, Spendi, cioè, ma c'è tanti calciatori forti lì in Under 21, ragazzi, abbiamo preso tantissimo. A me mi interessa questa roba qua. Dopo la parte di dove si fa, non si fa, come si fa, a 2027, quella non è da un allenatore. Io sono contento e felice quando il nostro calciatore 21 fa un percorso bello, giocano in squadra forte, campionato forte, ma quello da me, io sono quello che devo andare indietro del calciatore, non è una cosa di un allenatore decidere, o anche penso, attento, opinare. Questo è molto particolare, è una cosa che non riguarda secondo me a un allenatore. Io sono la parte sportiva, sono assolutamente felice con i calciatori under 21 che ci arrivano da noi, ci arrivano in molto buona condizione. Kam dëgjuar rreth këtij lajmi, Shqipëria ishte kandidate, kishte edhe kandidatë të tjerë si Turqia, Belgjika, po unë si trajner mua më intereson pjesa sportive. Ne kemi marrë, ne në kombëtare kemi marrë shumë lojtarë nga U21, kemi marrë Simon Simonin, Bajramin, Mitaj, Berisha, Pajazitje së fundmi, Shpendi, ka lojtarë shumë të mirë dhe pse ku bëhet, ku realizohet, nuk mendoj se i takon një trajneri, por unë jam shumë i lumtur nëse ekipi i U21-shit luan, fiton eksperiencë në kampionatet të tila. Më intereson pjesa sportive. Po, Dea. Dea Kozma, A2CNN. Mister, këllemi shumë suksese për këto dy ndeshje. Dihet që mungesa e brojës në këto dy ndeshje paka shumë ishte e ditur, por keni mundur që të flisni me drejtuesit e Evertonit nëse munda kemi të gati të paktën në ndeshjet e nëntorit si gjendja ti. Faleminderit. Mirdita per scendenti. Guarda, noi abbiamo parlato poco in questo momento perché il calciatore, secondo il rapporto dall'Everton, ci mettono 5 settimane in più, mi sembra. Noi andiamo piano, in questa volta praticamente poco si è parlato perché lui non era in grado di giocare né allenarsi lì, certamente no, venire da noi. Poco da dire, sta giocando, magari io il desiderio è che il calciatore possa recuperare più presto possibile per rientrare, non da noi, ma nella società. Il calciatore più gioca nella società, più è pronto, più ha una bella prestazione, meglio per tutti noi qua. Ha avuto già un infortunio difficile da superare, non è stata facile, ha fatto un europeo da noi, adesso un'altra volta ci perdi tanto tempo, non mica semplice per un calciatore, dobbiamo proteggere lui come certamente la sua società li protegge, le prendi cura, magari possa rientrare più presto possibile. Kemi folur pak me Evertonin, sepse si pas raportit të klubit, lojtari ka nevoj për të paktën edhe 5 javë të tjera për të rekuperuar, kështu që shkojmë nga dalë me duke parë gjendjen. Për momentin ajo nuk është në gjendje për të luajtur me ekipin e tij, kështu që automatikisht edhe nuk mund të jetë i disponueshëm për neve. Kam shumë pak për të thënë për këtë rast, unë dëshira është që ai të rekuperohet sa më shpejt në mënyrë që të ketë mundësi të rikthehet, sidomos që të rikthehet të luaj me klubin, që më pas sa më shumë që lojtarët të luajnë me klubet e tyre, aq më mirë është edhe për neve. Ka pasur një dëmtim të vështirë, është lojtar i rëndësishëm, ka bërë europianin me neve. Ne duhet kujdesemi dhe ta mbrojmë lojtarin njësoj siç edhe është interesi i klubit për të kujdesur për lojtarin.
Enrico, po. Përshëndetje, Mr. Enrico Gaba, Euronews Albania. Lista së pari duket shumë pozitive, ndoshta edhe nga emrat. Ne vazhdimisht, duket sikur kemi personale me ndonjë lojtar, por ideja dhe pyetja ime konsiston është në të njëjtën formë edhe në mentalitet, mund të themi një lojtar që vetëm stërvitet krahasuar me pjesën tjetër të lojtarëve të cilët mund të jenë dhe titullar të rregullt, pra në krahasimet që u bën, ja vinë në të njëjtat kushte pa përmendur emra në listën që publikuat. Faleminderit. Përshëndetje. Sì, io penso che è importante da capire tutti noi, nel senso, noi dobbiamo monitorare 45-50 cacciatori, dopo c'è un waiting list e fare una scelta di 23-24-25. Purtroppo noi non siamo una nazionale, in senso che tu, se un cacciatore non gioca, che è diverso di andare fuori rosa. Fuori rosa vuol dire che tu non si allena con la squadra. Adesso un cacciatore che non gioca o chi gioca, noi non possiamo fare una scelta di quello mai. Fino alla prima volta, la prima convocazione che ho fatto qua a marzo in Varsovia contro Polonia, quello non è un punto di riferimento per noi. Certamente che se tu dici, io dal punto di vista di un allenatore, più gioca un calciatore meglio, ma noi non possiamo, non abbiamo quattro terzino destro, cinque sinistro, per dire guarda chi gioca, là, vieni, no. Infatti noi dobbiamo fare una lista equilibrata, buona, di una squadra che dopo al campo loro hanno risposto sempre, hanno lasciato lì sempre il cuore, l'anima, una squadra molto organizzata. E devo dire una cosa quanto riguarda la domanda. Tanti calciatori vengono o non giocano, ma da noi fanno tutto. È bello quello da vedere. Non è mica semplice un calciatore che fa pochi minuti in sua società, arriva qua, fa quattro allenamenti e va in campo. E dopo lì lascia 90 minuti l'anima, il cuore e fa tutto come vogliamo noi. Io veramente del calciatore non posso dire niente, tutte le volte che ci arriva uno qua con 0 minuti o con 90, uno che non gioca a Champions League fa 0, uno che gioca a Champions League fa 90, tutti loro qua sono gli stessi, giocano e lasciano in campo l'anima, l'attaccato alla maglia. Poi per me veramente è un motivo di grosso piacere come allenatore dire io non posso scegliere un calciatore per 90 minuti o 75-0, no, loro vengono qua e rispondono. Io in questo senso sono contento di tutti loro. Unë jam shumë i lumtur me të gjithë lojtarët. Mendoj se është e rëndësishme që të kuptohet që ne kemi në monitorim 40 deri në 45 lojtarë, dhe më pas bëjmë një listë me 23 ose 25 lojtarë. Ne nuk kemi një kombëtare që mund të zgjedhin nëse ti nuk luan me klubin, nuk përzgjidhesh në kombëtare. Çfarë do të thotë që një lojtar nuk është pjesë e listës në klubin e tij? Nuk do të thotë që nuk stërvitet. Pra, që kur kam nuk mund të referohemi gjithmonë listës së parë që un kam bërë në mars kundër Polonisë në ndeshjen time të parë, sepse nuk varet sa minuta luaj një lojtar me sa minuta do të luaj me kombëtaren. Jam shumë i kënaqur me lojtarët që ata sa herë që vinë, nëse kanë luajtur 0 minuta apo 90 minuta, kanë lënë shpirtin dhe zemrën për bluzën e kombëtares, dhe gjithmonë kanë qenë shumë të gatshëm për të dhënë gjithçka. Nëse luajnë 0 minuta apo 90 minuta apo 65 minuta, luajnë në Champions apo nuk luajnë në Champions, për mua është njësoj për sa kohë që lojtarët japin gjithçka nga ata. Kështu që e rëndësishme është shpirti dhe zemra që ata kanë për kombëtaren. Bravo. Denis? Po, përshëndetje, Denis Filopati, Klan News. Si paraqitet situata e Gjimshidit pasi vjen pas një dëmtimi mes javë? Guarda, ci sta, përshëndetje, mirdita. Chiaro, come sempre deve esserci, ragazzi, abbiamo parlato con il dottore dell'Atalanta, Stessina è stato ieri tutto il giorno. Io ho sentito il calciatore anche, lui è il capitano di questa squadra, un calciatore molto importante per tutti noi, per il paese, bellissima esperienza calcistica, umana,
ripeto che un calciatore che nel 2016 non ha fatto un europeo, dopo rientra a 24, fa un europeo come il capitano, la vita è bella, oh, uno va in avanti, quello è il lavoro da lui, sono contento. Andiamo, dobbiamo andare verso la domanda. Dobbiamo aspettare oggi se lui è in convocazione o no con l'Atalanta. L'Atalanta gioca domani alle 18. Vediamo, vediamo. Il calciatore ha un piccolo infortunio, si vede, immagini, certamente parlo del dottore Stessina, ho sentito il calciatore, tanto noi come loro, Atalanta dico, aspettano un po' e come reazione il calciatore, come sveglia oggi, come va il suo allenamento, se lui è in grado domani andare al campo. Noi aspettiamo, noi aspettiamo, una volta lui è pronto, certamente viene da noi, è un calciatore importantissimo. Dopo, se lui non va al campo, ci sentiamo, parliamo con loro, parliamo con i calciatori, vediamo chi facciamo noi, ma da aspettare, bravo, così è la situazione di Jimmy oggi. Kam folur vetë me lojtarin, po ashtu doktor Jon Stesina ka folur me mjekun e Atalantës. Gjimshiti është një lojtar shumë rëndësishëm, është kapiteni i kësaj skuadre, edhe nga aspekti futbolistik është i rëndësishëm, por edhe ai njerëzor. Jeta është kaq e bukur, ai nuk ishte pjesë e skuadrës në Euro 2016, por u rikthye si kapiten në Euro 2024. Ne presim sot, Atalanta luan nesër në orën 18:00, dhe nëse Gjimshiti do të jetë pjesë e listës, do të thotë që mund të bashkohet ekipit në fundjavë me neve, por do të presim si do të reagoj, besoj edhe klubi presi si do të reagoj sot Gjimshiti, si do të zgjohet, si do të stërvitet. Nëse ai është gati, sigurisht që do të vijë me skuadrën. Mantha. Përshëndetje, Mantha Prokopi, Syri Televizion. Për të ndalur në fakt të reparti i mbrojtjes edhe tek ai që mban flamurin e superiores, Andi Hadroi. Në mbrojtje jemi me 9 lojtarë, kemi 5 qendra, 3 e lojtarë të mbrojtjes së Kraudjat, pra kemi Hysaj, Balliu dhe Hadroi, që është pozicioni i tij preferuar Kraudjat ku aktivizohet dhe me Partizanin. Dhe krau i majt është vetëm me Mario Mitaj. A do të thotë kjo që shansi i vetëm i Hadroit është aktivizohet në krau e majt, pra një pozicion jo i preferuar dhe rrjedhimisht e lë kjo Shqiprin në rast dëmtimi, larqof për Mitajn, e lë kjo Shqiprin krau e majt disi vulnerabër të luaj lojtar që nuk ka pozicion preferuar të krau? Mario. L'unica opportunità che Hadroi ha di giocare è a sinistra, sì. Ma lei avete pensato che Sinistra è infortunato, diciamo, noi non abbiamo altre scelte? Prescendenti, bravo, la domanda tattica quanto riguarda la caratteristica del calciatore, ma mi piace tantissimo, è tutto quello che noi là in federata si rompe la testa per capire un po'. Il scenario è giusto, noi siamo indietro di anche certamente tanti calciatori, terzino, sinistro, mancino, ok, ma non dimenticare, Hiusai ha fatto tanto come terzino sinistro, non so se sapete, ma Baliu le ultime due gare ha fatto come terzino sinistro a Rayo Vallecano, bravo la domanda, ha finito come terzino sinistro perché ha avuto un infortunio lì a Rayo Vallecano, i Baliu abbiamo visto. Baliu, un calciatore esperiente, piedi contrari, gioca lì, già ha fatto. Hadroi ha fatto un percorso là indietro, come terzino sinistro, anche lui ha un'esperienza di una gara, un'altra, un allenamento. E c'è Mario, l'unico mancino, giusto. Noi dobbiamo capire, su allenamento, se succede qualcosa con Mario, chi facciamo? Dipende dalla gara e dalla caratteristica del calciatore. Secondo noi, tutti e tre possono fare terzino mancino, Hiusai, Baliu anche e Hadroi. È vero che è una caratteristica diversa, dipende dalla gara. Se ha bisogno, noi dobbiamo capire chi può andare di quella parte lì. Ma è giusto, bella domanda. Noi già siamo un po' preparati per una preventiva, diciamo, no? Da capire chi può o chi non può giocare lì. Ci sta. Hadroi, sì, tutte e tre possono giocare come terzino sinistro. Infatti, finisco. Sempre difficile per lei, scusa. Ma Hadroi viene da noi e si allena come terzino sinistro, se non c'è un problema. Perché da destra lo fa tranquillamente. Chi sta allenando come terzino sinistro da noi è
ad Roy. Dopo, in gara, noi dobbiamo scegliere uno, due o anche tre. Po e nisë nga fundi, Hadroi kur stërvitet me ne, stërvitet zakonisht si, si mbrojtës i majt, duke qënë sa i të qënërit mbrojtës i djatë është pozicionit i ti dhe e bën shumë mirë. Ne vazhdimisht jemi pas lojtarve, mos harroni që Hysaj ka luajtur si mbrojtës i majt, po ashtu edhe Balliu me Rajo Vajekanon, një lojtar me shumë eksperiencë, ka luajtur si mbrojtës i majt. Është vërtet që i vetmi që ne kemi në anën e majt është Mitaj dhe në rast se do të ndodhte diçka, do ta shohim duke parë edhe karakteristikat e lojtarëve, sigurisht që secili lojtar ka karakteristika të ndryshme, por varet nga ndeshja, por ajo që mund të them është që të tre lojtarët mund të luajnë në si mbrojtës të majt dhe ne vazhdimisht jemi duke bërë diskutime edhe analiza për të kuptuar se kush mund të jetë lojtari nëse gjithmonë duke parashikuar ose duke parandaluar një problematik njësoj si nëse nuk do të luante Mitaj. Bravo. Ok, mirë, kjo ishte edhe pyetja e fundit. Ju falenderoj shumë për prezencën. Duhet të bëjmë dije që kombëtarja do të nisë zyrtarisht grumbullimin ditën e hënë, ndërkohë në ditët e vazhdim ne do ju njoftojmë edhe për programin qoftë stërvitor, qoftë mediatik të kombëtares për periudhën që do të stërvitet në Shqipëri para nisjes për në Prag. Mund të na ndiqni në kanalet tona zyrtare, në rrjetet sociale për të informuar. Ju falenderoj shumë edhe një herë dhe punë të mbar. Faleminderit. Do shum konferencën e trajnerit Silvinho në prag të dy takimeve të kombëtarëve shqiptarë të vlefshme për Nations League, në datë 11 me Çekin dhe në datë 14 me Gjeorgjinë, të dyja në transfert. Jemi të dytët në grup, në ndërkohë jemi me pikë të barabarta me Çekin. Gjeorgjia është në një formë shumë të mirë, ndoshta trajnerin Silvinho do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare. Rikthehemi në studio, shohim tani të tjera zhvillime. Durrësi është përfshirë nga modi i keq për ditën e sotme. Stuimi, errët forta dhe shi kanë bërë të pamundur qarkullimin e këmbësorëve dhe mjeteve gjatë paraditës. Do të kemi një komunikim drejt për drejt tani me Klod Agjian, kolegen ton nga Durrësi, për të mësuar më shumë mbi situatën atje edhe për lundrimin detar, i cili me sa duket është ndërprer. Klodi, përshëndetje. Por edhe qyteti Durrësi është përfshirë nga modi i keq prej mëngjesit të sotëm. Përpasoi tragjedit në të dy anët e Adriatikut janë vënuar, kanë vënesa deri në 8 orë në nisjen e tyre, si nga Durrësi, ashtu edhe nga Bari. Burimet nga porti i Durrësit kanë bërë me dije se tragjedit që do të niseshin mbrëmjen e shkuar janë nisur vetëm mëngjesin e sotëm nga porti i Durrësit, po kështu edhe anafjeltas nga porti i Bari drejt Durrësit, duke bërë që të shmangen edhe situata të jashtëzakonshme në det për sa i përket dallëve që shkonin sa deri në 8 ballë mbrëmjen e shkuar dhe para ditën e sotme. Burimet nga kapiteneria kanë bërë me dije për News 24 se situata meteorologjike ka qenë e vështirë edhe për anijet e peshkimit, të cilat qëndrojnë të lidhura në molin dhe të siguruara nga kapitenët e tyre prej mëngjesit të dieshëm, ndërsa ditën e sotme suhi të mëdha, ere fort, por edhe rreshje shiu kanë qenë prezente në të gjithë qytetin bregdetar, për pasoj ka qenë e vështirë qarkullimi i këmbëtorëve dhe i mjeteve në qytetin e Durrësit. Janë pikërisht këto pamje që ka përcjell dhe përcjell operatori jon i News 24 Sokrat Toçi të marrë ditën e sotme, ku qarkullimi i këmbëtorëve dhe i automjeteve ka qenë i vështirë në të gjitha rrugët e qytetit bregdetar si pasojë erës së fortë dhe suhiqje. Këtë kur pritet përmirësohet situata dhe të rikthehet dhe lundrimi? Klevi, situata pritet përmirësohet ditën e nesërme, gjatë gjithë ditës së sotme, ashtu si shikoni, situata është e vështirë edhe në det të hapur, edhe në qytetin e Durrësit. Pritet që ditën e nesërme të ketë një përmirësim të situatës dhe të normalizohet edhe lundrimi i mjeteve, i tragjeteve kryesisht që lidhin brigjet e Durrësit me Italinë. E qartë. Mirë, Klodi, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve. Ne do t'vijojmë me tjera informacione. Fermerët e Korçës përballen me sfida të mëdha edhe këtë vit. Prodhim në sasi të mollëve, por me çmime të ulta në treg që nuk mbulojnë kostot e prodhimit. Situata e tregut dhe importi i mollëve kanë çuar në grumbullimin e stokut, duke e futur prodhimin vendas në vështirësi. Lorena Kodra na informon me situatën që është përsëritur me fermerët në Korçë. Lori, përshëndetje.
Po, ju përshëndes atëherë pavarësisht se prodhimi i mollës këtë vit ka qenë i mbar, molla ashtu sikurse edhe vitet e kaluara nuk po gjen treg. Aktualisht 1 kg moll sipas fermerëve tregëtohet nga 35 deri në 45 lekë të reja, çmim ky që nuk mbulon as kostot e prodhimit. Kjo situatë është e njëjtë edhe me vitet e kaluara, aq sa fermerëve të humbas durimi dhe të braktisin këtë kulturë. Ata thonë se molla e Korçës do të mbetet stok në përmagazina apo edhe në dhomat frigoriferike, pasi sipas tyre në treg shitet moll importi. Por jo të gjithë fermerët kanë mundësi të ruajnë mollët në kushte frigoriferike, duke i magazinuar ato edhe në kushte shtëpie, gjë që për ta sjell humbje të mëdha. Dhe duke qenë se mundësi ruajtje për një kohë të gjatë fermerët nuk kanë, arrin deri aty sa mollën ta shesin në kosto. Dhe për këtë arsye, prodhuesit e mollës kanë filluar të ndihen të zhgënjur, pasi jo vetëm që nuk po sigurojnë të ardhurat e pritshme, po dalin edhe me humbje bie ajsa të mendojnë dy herë nëse do t'i bëjnë shërbim mollës vitin tjetër apo do e presin atë. Duhet thënë se fshati Dvoran është një nga fshatrat më të njohur të juglindjes së vendit që kultivon sasinë më të lartë me varietete të ndryshme të mollës. Sipas të dhënave, qarku i Korçës ka rreth 4000 hektar sipërfaqe të mbjella me këtë kulturë. E kuptoj. Në rregull, Lori, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Fatkeqësisht një histori që përsëritet vit pas viti kjo me mollët në Korçë dhe fermerët të cilët nuk nxjerrin dot kostot e prodhimit. Ne do të vijmë me tjera informacione tani. Kuvendi i Shqipërisë u shndrua dje në arenë kaosi dhe përplasje. Deputetët e PD-s, shumica e të cilëve ishin përjashtuar nga pjesëmarrja, tentuan të hynin në sallën plenare, por u përballën me pengesa nga Garda e Republikës dhe patën përplasje verbale e fizike me deputetët e Partisë Socialiste. Më pas, demokratët i u vënë flakën disa manekinëve me fytyrat e Ramës, Xhafajt dhe vëllezërve të tyre në oborrin e parlamentit. Kaos, përplasje e zjarr në kuvendin e Shqipërisë. Kjo ishte pamja edhe këtë të enjte pas seancës së të hënës. Deputetet e Partisë Demokratike, më shumë se gjysma e të cilëve ishte e përjashtuar nga pjesëmarrja në seancë, shkojnë në kuvend 90 minuta përpara nisjes për të tentuar hyrje në sallën plenare, por Garda e Republikës, e vendosur në për të gjitha hyrjet, i pengoi opozitarët të realizonin planin e tyre. Deputetet e PD u ndanë në katër grupe për t'u vendosur në katër hyrjet për në parlament. Kjo krijoi përplasje të forta, verbale dhe fizike, mes deputetëve të PD dhe atyre të PS. Socialistët kërkonin të hynin në sallën plenare, por demokratët kishin bllokuar hyrjet. Përplasjet më të forta të demokratëve ishin me socialistët Paulin Sterkaj dhe Frog Gjinin. Ti mos pengon ti më fut probleme. Jo, as pengoj unë ti, më po pengoj këta. Kemi një orë. Kam një orë që pa prestu. Jo, jo, as tani. Po ti mos më kam të di unë përpara. Unë do vi përpara. Ti mos më eti. As tani mos mbrek me dorë. Mos më kap me dorë ti mua. Ikësh degeneroj dorë. Ti unë po. Unë. Hajde provoj. Do të ke mos i provoj. Mos mbrek me dorë. Hajde më burr. Mos mbrek me dorë, mos burr. Po pra mos mbrek me dorë. Hajde, hajde fro. Informe tash. Jo, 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 Paul. Nuk i kam një orë, dy orë që presim. Po ne do të dimë fut parlament. Jo, po të ndërkosh këtu. Po mua kush më ndalon? Kush më ndalon mua? Debati dhe përplasjet u zhvendosën edhe pas godinës së Kuvendit të Shqipërisë. Një përplasje të ashpër me demokratët pati edhe ministri i financave Petrit Malaj. Gardistët po juajnë deputetin. Garda e Republikës u përpoq të pengoj gazetarët dhe ekipin e News 24 për të raportuar dhe filmuar përplasjet e deputetëve që po ndodhnin në hyrjen e pasme të kuvendit. Transmetojmë çfarë ndodh. Nuk na lejojnë Garda e Republikës të hyjmë për të transmetuar çfarë po ndodh këtë përplasje mes deputetëve të Republikës së Shqipërisë. Mes përplasjeve dhe shtyrjeve, gazetarët dhe operatorët arritën të shkojnë në vendngjarje, ku Gazmend Bardhi dhe Flamunoka debatonin me Niko Peleshin. Hajdutorin tuaj se kemi parë pra 20 vjet. As 30 as 50. Kemi parë këtë. Po se kemi parë pra. Hajdutorin tuaj nuk e kemi parë në 30, 40 dhe 50 vite. Opozitë kish mbrallë opozitë. Korporacion çep. Es kush nuk di, po diçka. Po në bilqëri për para, esë? Më pas u lajmërua nga Garda se Elisa Spiropali ishte duke mbërritur. Automjeti i saj mbërriti në hyrjen e pasme, por kjo ishte një rreng që krye parlamentarja të hynte nga një derë tjetër në kuvend. Qisi hyn ajdutot, ajdutot janë atje, hyn ajdutot. Duke u krijuar përplasjen e përpikat të caktuara, Garda u kujdesi të fuste në kuvend deputetës socialist. Dikazit, dikazit!
Pasi seanca në parlament filloi, demokratët futën në oborrin e kuvendit 4 manekin, duke improvisuar si të burgosur, në fytyrat e të cilve ishin vendosur fotografitë Edi Ramës, të vëllait Olci Rama, Fatmir Xhafajt dhe vëllait të tij Geron Xhafaj. Flamur Noka u hodhi benzin manekinve dhe u vuri flakën. Pas këtij aksioni demokratët u larguan nga kuvendi, ndërsa pyetjes së gazetarëve se si do të vazhdojë aksioni i opozitës, Bardhi u përgjigj. Ne do të vazhdojmë, si është ajo shpreha, si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër ku është strehuar brenda saj krimi organizuar dhe qëllohet ndaj atyre që sulmojnë dhe luftojnë krimin organizuar. Disa minuta më pas, Elisa Spiropali mbylli seancën. Taulant Balla tha se dhuna e përdorur nga opozita është e patolerueshme. Që të përsërisësh të njëjtën marrëzi gjithmonë dhe të presësh rezultat të ndryshëm e ka gabim, thoshte Einsteini. Apeli im si koleg është që dhuna nuk ka vend në një demokraci. Në fund në kuvendin e Shqipërisë mbërritën edhe ekspertët e kriminalistikës, të cilët filmuan dhe morën prova tek manekinët e djegur me benzinë. Ish deputeti Ervin Saljani reagoi nga qelia e burgut të Fierit mbi atë që ndodhi në ambientet të jashtme të kuvendit të Shqipërisë, duke theksuar se shfaqja e agresorëve si viktima e dhunuesve si dhunuare, abuzuesve si të prekur nga prekja e pronës publike është hipokrizi neveritse. Nëpërmjet një letre publikuar nga avokati, Saljani thekson se njësoj siç vjedhin dhe përgjegjësinë mbajnë denoncuesit, siç e ndajnë Shqipërinë si plaçk lufte për bandat dhe mes bandave, sot po përpiqen të sillen si viktima. Dhuna dhe brutaliteti më i madh është eliminimi i kundërshtarit politik duke azgjësuar dhe nënshtruar institucionet, duke përdorur institucionet si komisionet e partisë për të fshikulluar dhe hequr lirinë dhe azgjësuar të drejtat. Krimi më i madh është shkatrimi i demokracisë, shtetit të së drejtës dhe sundimi të ligjit. Pas vrasjes, burgosja politike është fryma më e rëndë dhe forma më e rëndë e brutale e dhunës. Opozita po mbrohet dhe po mbron demokracinë dhe interesin publik. Përfundon ai. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk është mbledhur për të plotësuar vakancën që u krijua në parlament nga burgosi Ervin Saljanit. Do të kemi një komunikim drejt për drejt tani me Ergys Gjençajin për të mësuar më shumë. Ergys, përshëndetje, kur do të plotësohet vakanca? Kleve, përshëndetje. Vetëm dy ditë më parë, në datën 2 tetor, Kuvendi i Shqipërisë njoftoi zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vakancën e krijuar në Kuvendin e Shqipërisë pas përfundimit të mandatit të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. Pra, me njëherë pasi kuvendi i njoftoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ky institucion pritet të mblidhet javën e ardhshme. Sipas informacioneve, pritet të kemi një mbledhje të martën, ditën e martën të javës së ardhshme, ku do të merret edhe vendimi i kalimit të mandatit të deputetit Ervin Saljani. Sipas përcaktimeve në kodin zgjedhor, mandati i Ervin Saljanit i kalon kandidatit pasues në listën shumë memorore të Partisë Demokratike për qarkun Korç, pasi Ervin Saljani u zgjodh deputet në qarkun Korç dhe mandati pritet të kalojë sipas kësaj liste shumë memorore zotit Andrea Mano. Zoti Mano do duhet të depozitojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularin dhe vetë deklarimit në funksion të ligjit të dekriminalizimit. Menjëherë pasaj pritet vendimarrja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për kalimin e mandatit zotit Andrea Mano dhe njoftim i zyrtarisht kuvendit të Shqipërisë për dhënien e mandatit nga Komisioni Qendror të Zgjedhjeve zotit Andrea Mano. E menjëherë në seancën e parë plenare pas marrjes së njoftimit pritet të bëhet edhe betimi i Andrea Mano si deputet i kuvendit të Shqipërisë. Në ndërkohë, Ergys, përsa i përket gjendjes shëndetësore të kryeministrit Rama, ditën e sotme ka dalë nga spitali. Ke mësuar një detaj të ri? Kemi po rreth orës 10, pak para orës 10, kryeministri Edi Rama ka lënë spitalin qendër spitalore universitare Nën Tereza pas ndërhyrjes kirurgjikale që ai u nënshtrua për hernien linguinale. Ishte operacioni u zhvillua, ndërhyrja kirurgjikale u zhvillua para ditën e djeshme. Ekipi i kirurgëve u drejtua nga profesor Arben Gjata, një operacion i cili zgjati rreth 2 orë dhe sipas informacioneve
mjekët shqiptar e konsiderojnë të ndërhyrje të një nivelit parimisht të lehtë. Kryeministri Rama ka kaluar gjithnatën në observimin mjekësor, ka qenë gjendja e tij shëndetësore është pasqyruar gjatë gjithnatës deri mëngjesin e sotëm shumë e mirë, e shëndetshme, dhe kësaj kryeministri ka lënë spitalin përpara ditën e sotme. Kreu i qeverisë pritet të shohim se kur do të nisë angazhimi dhe aktivitetin e tij politik dhe publik. Mësohet se kryeministri Rama më herët ka pasur një ftesë zyrtare për të qenë pjesë ditën e nesërme në samitin e Parisit të liderëve frankofon. Do të shohim nëse kryeministri Edi Rama do të jetë pjesë e këtij samiti, pra të Parisit të ditën e nesërme, pra samiti i liderëve frankofon në Paris. Qartë. Mirë, Gjys, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit ju. Gjoj me tjere informacione, po afrone Hëna, kur opozita ka njoftuar protest në mbar teritorin, por ende nuk dijen detaje të saj. Do të lidhemi tani me kolegun Osman Stafa për të mësuar më shumë. Osman, përshëndetje. Kleve, përshëndetje. Keni ndonjë detaj të ri, çfarë pritet ndodh ditën e hënë? Tërë, si që është lajmëruar, ditë e hënë do tjetë protest për opozitën në orën 18.00, pritët nise dhe aksioni i opozitës në kërë e qytet, ku do të tentohet të paralizohet lëvizja pasi Partia Demokratike, grupë parlamentar i saj në mbledhje që janë zhvilluar, por edhe të forumeve tjera të kësaj force politike janë shprehur se do të ketë blokim të rrugve të kërë e qytetit si formë reagimi i burgosjes deputetit Ervin Saljani, i cili tash mëndodhet në burgun e Fierit duke vuajtur dënimin prej një viti dhe nga gjykata e apelit, por nga jo se çfarë dim të pak të mpritet që protesta opozitës të jetë e shpërndarë në disa pika, pra të pritet jenë më shumë se 4-5 pika ku qytetarët do të organizohen të pra drejtuar nga deputetet e Partisë Demokratike, por edhe eksponent tjerë të kësaj force politike për të bllokuar segmente të ndryshme të rrugëve nëpër kryeqytet. Të paktën nuk bëhet e ditur se cila do të jenë pikat, kjo për të mos i dhënë mundësi policisë së shtetit për të marrë masat e saj, pra për të penguar këtë lloj planit të opozitës, por ajo se çfarë dihet është se opozita do ketë më shumë se 4-5 pika në kryeqytet ku do të tentojë të bllokojë nyjet kryesore të lëvizjes së qytetarëve. Thënë kjo, është kërkuar mosbindje civile nga kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, e ripërsëritur kjo edhe nga eksponentë të tjerë të kësaj force politike si formë reagimi, dhe kërkesa tyre kryesore do të jetë qeveria teknike, pasi demokratët deklarojnë se nuk mundet të shkojnë në zgjedhjet e 2025-s me Ramën kryeministër, duke qenë se sipas tyre kreu i qeverisë shqiptare përdor gjitha makinacionet, por edhe shtetin në shërbim të Partisë Socialiste, duke kërcënuar me vendin e punës, duke kërcënuar me pensione, me rrogë e tjerë, dhe kjo lloj forme si pas tyre do duhet të eliminohet dhe palët do duhet të shkojnë të barabarta në zgjedhjet e vitit 2025. Do shikojmë se sa Partia Demokratike do ja arri kësaj kërkese e cila është kryesorja, më kryesorja. Ndërkohë nga ana tjetër, Partia Demokratike dhe eksponentët e saj kanë shpërndar dhe këtë flet palosje tek qytetarët, i është dhënë drejtuesve politik, por jo vetëm, edhe eksponentëve të degëve të Partisë Demokratike për ta shpërndarë tek qytetarët, dhe në këtë fletpalosje thuhet e keqja e ka një emër, renditen tre figurat, Sali Berisha që sipas Partisë Demokratike qëndron pa drejtësisht në arresh shtëpie, burgosja e Fredi Belerit dhe burgosja e deputetit Ervin Saljani, nën kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pra përmenden këto momente ku sipas Partisë Demokratike do duhet që qytetarët të bashkohen në Tiranë në një marshim protest i cilësuar i tillë nga themi Partia Demokratike, ndërkohë nga ana tjetër thuhet se për interesa mafioze dhe antishqiptare Edi Rama shpalli në OKB Shtetin Islamik Bektashin në Tiranë. Kryeministri u tall me pensionistët duke u premtuar rritjet pensioneve në mars, por vetëm i indeksoi me 1.6% të bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë për të reaguar kundër padrejtësive me autor të vetëm Edi Ramën. Mos pajtimi me të keqen fillon nga kryeministria dhe shtrihet në të gjitha rrugët e Tiranës. Sa këtu kemi një nga detajet e protestës që do të zhvillohet ditën e hënë
Pra thuhet që mos pajtimi me të keqen fillon nga kryeministria në orën 18, pra do të ketë një mbledhje të protestuesve që do të vinë nga e gjithë Shqipëria, por edhe atyre të Tiranës, të mbledhur fillimisht te kryeministria, më pas do të shpërndahen në për të gjitha rrugët e Tiranës. Pra në pikën e fundit të kësaj flet palosje, e ka një sinjal, pra pak a shumë. Pra ka një sinjal të asaj se çfarë pritet të ndodh, por dhe nga burimet tona të paktën e kemi të sigurt se pritet që kjo tur me cila pra protestuesi që do mblidhen për para kryeministrisë do shpërndahet pastaj në rrugë të kryeqytetit për të bllokuar këto segmente. Pra do tjetë dita e hënë ora 18 që do të vjoj kjo aksion dhe pritet të zgjasë disa orë. Pra nuk do të ketë një kohë zgjatje si kundër kanë qënë dhe protesta të zhvilluara prej 2 orësh apo 3 orësh, por pritet të zgjasë goxha orë të paktën si pas asaj që kemi arritur të mësojmë. E qartë, Osman. Në ndërkohë, policia do njoftohet, por nuk ka lokacion të saktë si do shpërndahet turma, pra. Këtë nuk e dim, Klevi, nuk mund ta themi, për shkak se nëse policia do njoftohet si pas eksponentëve dhe organizatorëve të kësaj force politike, do të marrë masa dhe ajo se çfarë do të kërkohet, ose nuk do të njoftohen të paktën pikat ku do të blokohen, cila do të jenë pikat që do të blokohen, pra mund të njoftohet vetëm protesta e parë që do të bëhet ose mbledhja te kryeministria, por nuk do të njoftohen pikat kryesore të organizimit që do të bëjë Partia Demokratike në terren. Pra, un kam pyetur, jam interesuar për të kuptuar se cila do të jenë këto rrugë kryesore që priten të bllokohen, por nuk bëhet e ditur ky lloj informacioni nga Partia Demokratike sepse kërkojnë që të mos bëhet publik dhe për të mos i lënë mundësi policisë së shtetit për të marrë masat e saj për të parandaluar apo për të vendosur atje punonjës të policisë. Mbetet për të parë të hënë. Pra, Osman, falenderoj për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve. Vjoj me lajmet, SPAK, ILD dhe Gjykata e Lartë refuzojnë pjesëmarrje në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion të drejtuar nga Fatmir Xhafaj. SPAK argumenton se ka përmbushur detyrimet e veta ligjore për transparencë dhe raportim. Prokurorët e Posaçëm vlerësuan unanimisht se nuk është e nevojshme të dërgojnë ekspert. Pas gjykatës kushtetuese, edhe SPAK refuzon pjesëmarrje në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion të drejtuar nga Fatmir Xhafaj. Në një reagim për mediat të SPAK, thuhet se prokurorët e Posaçëm diskutuan në rëndësinë e bashkëpunimit me Kuvendin për përmirësimin e sundimit të ligjit dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, gjithmonë duke respektuar parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Vendimi është marrë në mënyrë unanime dhe sipas SPAK, nuk është konsideruar e nevojshme pjesëmarrja me ekspert në këtë komision. SPAK sqaron se i ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit të funksioneve të tij, duke përfshirë këtu edhe nevojat për ndryshime ligjore përkatëse. Ky detyrim ligjor, thot SPAK, është realizuar përmes publikimit të raporteve vjetore të SPAK në fashën zyrtare, si dhe raportimeve periodike përballë KLP-s dhe Kuvendit. Nga ana tjetër, Prokuroria e Posaçme cilësoi se është e gatshme për të ofruar kontributin e saj përmes dhënjes së mendimeve ligjore sa herë që do të konsiderohet e nevojshme nga ky komision, thuhet në reagimin e SPAK. Ndërkohë, as Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë dhe as Gjykata e Lartë nuk do të marrin pjesë në komision. Deri tani, katër institucionet të drejtësisë kanë refuzuar të marrin pjesë në komisionin Xhafaj. Fillimisht ishte Gjykata Kushtetuese e cila refuzoi pjesëmarrjen, më pas SPAK dhe Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë. SPAK e konsideron pavarësinë e tij faktor të rëndësishëm për mbarvajtjen e punës në të ardhmen. Drejtuesi i SPAK Altin Dumani tha në konferencën rajonale antikorrupsion se gjatë punës në 5 vite janë hetuar zyrtar të lartë dhe janë vënë nën sekuestro 150 milionë euro pasuri. Ambasadori BE-s vuri theksi në miratimin dhe zbatimin e strategjisë antikorrupsion. Kryeprokurori SPAK Altin Dumani tha se forcimi i pavarësisë së institucionit është kusht për vazhdimsinë e punës, ndërsa theksoi se lufta ndaj korrupsionit mbetet prioritet. Në konferencën rajonale për luftën ndaj korrupsionit dhe politikat e mirëqenies, Dumani tha se SPAK në 5 vite punë ka treguar se është i pavarur, duke ndjekur penalisht zyrtar të niveleve të larta. Ne shikojmë zyrtar të niveleve të larta në rang ish kryeministri, ish zëvendëskryeministri, ministra,
deputet, gjyqtar të gjykatës lartë, gjyqtar të gjykatës kushtetuese, gjyqtar të apelit, gjyqtar të shkallës së parë, prokuror të gjitha niveleve. Këto duhen parë gjithmonë si një tregues, si një indicie, si një shenjë se struktura e posaçme po maturohet dhe po rritet. Kemi arritur të sekuestrojmë dhe konfiskojmë si produkte të veprës penale apo si produkt si pasuri me origjinë kriminale vlera të konsiderueshme që mund të shkojnë deri në 150 milion euro. Ndërkaq ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato theksoi se vendet e bllokut mbështesin Shqipërinë në përpjekjet e saj kundër korrupsionit. Fighting corruption is essential. Në Shqipëri presim që strategjia antikorrupsion 2024-2030 të miratohet së shpejti dhe të zbatohet në praktik. Kohët e fundit kuvendi ka krijuar një komision të posaçëm për reformat ligjore që përfshin një seri aktorësh dhe përpjekje në të gjithë vendin. Komisioni BE-s ka përgatitur një paket antikorrupsion për Shqipërinë. Vendet e BE-s po kontribuojnë me fonde prej 6 miliard eurosh për vendet e Ballkanit Perëndimor, por këto fonde do të jenë të varura nga mënyra se si zbatohen reformat. Nga ana tjetër, kryeparlamentari Alisa Spiropali u ndal tek tensionet e fundit në kuvend, duke përmendur edhe goditjen me sende të forta nga ana e opozitës në seancën e së hënës. Copa e drurit, këmba e karrikes, të cilën një eksponent i opozitës e hodhi drejt meje për të ngoditur. E di që më ruajti fati dhe paaftësia e goditësit për të qelluar në shenjë. Pse kjo e gërsi? Pse edhe në vendin ku duhet të mbretërojë dialogu dhe arsyeja dhe jo instikti primitiv, thirret në ndim dhuna e verbër? Korrupsioni është një plagë e pa adresuar përshërim përfundimtar, sepse ai është i pambarimt, si vida Arkimedit, po që në të kundërt nga ajo, nuk ngre lart ujin, por rrëzon poshtë vetë të ardhmen tonë. Spiropali tha se përmes Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion kuvendi synon të identifikojë se çfarë mund të bëjë më mirë në luftën për drejtësi. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.